Policia e Durrësit ka parandaluar një ngjarje kriminale duke arrestuar tre persona që po lëviznin të armatosur me mitraloz dhe pistoleta. Në pranga përfunduan Aldi Musta, 35 vjeç, Uran Zyka, 40 vjeç, të dy me precedent të theksuar kriminal, si dhe Tahir Gjinika, 33 vjeç. Ata u ndaluan gjatë operacionit të koduar misioni në lagjen 15 të qytetit bregdetar, teksa ishin duke lëvizur me një makinë luksoze tip BMW. Të arrestuari dyshohet se ishin paguar për të kryer një vrasje. Gjatë aksionit, 35 vjeçari Aldi Musta, i cili po drejtonte makinën, tentoi të largohej me shpejtësi. Ai përplasi automjetin e policisë, por tentativa dështoi, pasi u bllokua nga agjentët e tjerë. Në cilësinë e provave materiale, hetuesit sekuestruan tre armë zjarri pistolet me fishek në fole, një mitraloz, municion luftarak, dy laptop, 9 telefona celular dhe 1600 euro. Ndaj tre të arrestuarve rëndon akuza e armbajtjes pa leje. Ndërkohë po hetohet për të identifikuar porositësit e vrasjes si dhe shënjestrën.